Profesor Dr. Sally Berishon. Edhe një herë ju falënderoj me shumë mirënjohje për këtë pritje, për diskutimet, mendimet që dhatë. Ky moment që jemi sot është i pashembullt në 30 vite. Unë ja u them këtu si demokrat që jeni, që jemi këtu. Dhe për qytetarët, po pse është i pashembullt? Sepse ne kemi një njeri që në mënyrë absolute nuk është as demokrat, as socialist, as i paparti, por një njeri që me ekipin e tij sillet ndaj qytetarëve shqiptar në qoftë se heqim burgjet dhe kampet e përqendrimit, më egër, më shpërfills se kushdo tjetër në historinë e këtij vendi. Në qoftë se i mbajmë ato, pas Enver Hoxhës, ky është i dyti. As nuk është socialist, as nuk është demokrat, as nuk është i paparti, ky është një hajdut që vjedh nga mëngjezi i darkë, është një hajdut që pasurinë dhe lumturinë e tij e ndërton mbi fatkeqësinë e shqiptarëve, mbi përzënjen e tyre nga Shqipëria, është një hajdut që beson se mund t'i mashtroj, mund t'u servirë shqiptarëve gjithçka dhe t'i mashtrojnë. Kjo është e vërteta. Çka e bën detyrim ton, detyrën ton, një mision të madh për të shpëtuar nga ky regjim. Ju me shumë të drejtë e thatë si socialist, sepse ai absolutisht s'ka asgjë të përbashkët me ju dhe me asnjë socialist, të garantoj këtë. Nuk mund të ketë. I pyeti pak socialiste me Malia, te Pelenc, të Jugut, të Veriut, a dëgjojnë të flitet për ta ndonjëherë në parlamentin shqiptar? Çfarë ndëgjojnë? Jo, njeri për i tyre të thotë. Ndëgjojnë të flitet vetëm se të mbrojnë njëri tjetrit për vjedhjet që bëjnë dhe të sulmojnë në opozitën. Kjo është e gjithë qëndrimi i tyre sot. Kalohet nga vjedhja në vjedhje. Firmos 6 milion euro satelitin, po pse? Sepse un 14 katet e kulls pa leje nuk mund t'i shof se s'pengon kushuriri, por do mi tregoj sateliti. Kjo e tha Haptas, këtë tha, ai çdo ditë u thot shqiptarve duke i marrë për njerëz të padijshëm për të mos përdorë terma tjetër, terma tjerë. Në një kohë kur e vërteta është që në tërsi ata janë shumë më inteligjent, shumë më dishëm, janë patriot, të ndershëm dhe që të shojnë, bëjnë gjithçka për të ndërtuar andrën e tyre në Shqipëri. Në qoftë se ai nuk do ishte i tillë, do të më falni, në qoftë se ai nuk do ishte i tillë, ju garantoj se sot, me të ardhurat e 9 viteve, 400 miliard lekë, me borxhin që ka marrë 500 miliard lekë, çdo pensionist do kishte një pension 3 herë më të lartë. Çdo njeri ndihmë ekonomike do kishte një ndihmë ekonomike 3 herë më të lartë. Çdo njeri në punë do kishte një rrog 3 herë më të lartë. Ku janë këto? Absolutisht që të gjitha janë vjedhë dhe shpërdoruar masivisht. Janë vjedhë dhe shpërdoruar masivisht. 1 kilometër rrugë, miqtë e mi, nga Lushnja në Firë, autostradë,
një kilometër autostrad nga Levani në Vlorë ka kushtuar e para 1 milion euro, e dyta 2 milion euro. Sot kushton 24 milion euro. Po në fush, po në tjetin teren, kushton pra 10 herë, 20 herë më shumë se që kushto, se që ka koston. Të gjitha ata që janë ndërtuos dhe kërka puna e din se ndërtimi ka manualin i cili ka të përllogaritura çdo shpenzim, çdo çmim, çdo material. Një shkollë në Berlin kushton 670.000 euro. Një shkollë në Tiranë ndërtohet me 5 milion euro. Kjo është e vërteta. Dhe kjo është shkolla Sami Frashëri, ndërtohet me 4 milion euro. Dhe kjo është shkolla Bashkim Fino. Të gjitha këto, sigurisht, kushtojnë 500.000, 600.000 euro, tjera të futën gjepave. Nda edhe nuk mbetet gjë për qytetar. Po, nuk mbetet gjë për qytetar. Kështu që largimi kësaj qeverie lëshon të gjitha potencialet e mëdha në shërbim të qytetarëve. Ju them unë ju, sot pasurit tona kombëtare janë shndruar në një mallkim për ne. Për herë të parë ne arrim, për herë të parë në histori, arrim të prodhojmë 25% energji më shumë se ç'na duhet. Për herë të parë në histori ne paguajmë çmime të tmeshme, çdo biznes paguan 225 lek nga 71 lek që paguante më parë, kur nuk kishim këtë prodhim. Po pse? Se ky mall përdoret vetëm për vjedhje, po si? Po ja u them unë ju. Shet keshi X-it, që është agent tregtar privat, ja shiste energjinë me 40 euro megavatin, dhe ky agenti privat e mirë të shiste në burs me 130-120 euro. Dhe diferencën sigurisht e ndanë me qeveritarë. Po kush e pagun? Ti e pagun, qytetari e pagun me tarifat, biznesi e pagun me tarifat, furra e bukës e pagun se ja trefishon tarifin e me radhë me radhë. Pra, një pasurit që kemi dhe e kemi të bollshme tani, se është rritë prodhimi është i energjisë nga ecet private, edhe ajo na mallkon, edhe ajo na denon. Kjo është për të gjitha pronat pasurit publike, për të mos u ndalë, u dhash vetëm të shembull. Atëherë, të ngrihemi, ajo që mbetet të ngrihemi, të bëjmë gjithçka për një fitore të thellë në këto zgjedhje, të bëjmë gjithçka që me një protesta të fuqishme të japim durt kësaj qeverie e cila ju garantoj se në 100 vitet e fundit nuk kanë vjedh kur një qeveri si të vjedh kjo sot shqiptarë. Unë